presim një prezenc shumë madhe të, të gjithë komunitetit shqiptar, nuk është një takim partjak. Turi është qartazi, jo i veshur me lëvizje tjera politike. Edi Rama filloi turin e takimeve me shqiptarët që jetojnë në Greqi, Itali, Britani dhe Gjermani. Një lëvizje fine sepse është para zgjedhjeve të Parlamentit Evropian dhe kur dihet se shqiptarët janë një faktor i rëndësishëm në këto shtete në raport me migracionin e vendeve të tjera. Sidomos në Greqi dhe Itali janë shumë votues shqiptar. Agenda e takimeve me shqiptarët ka si motiv që të bashkëbisedojmë me ta, por indirekt edhe vota tyre për partitë politike në shtetet ku ndodhet për Parlamentin Evropian. Kryeministri Edi Rama në rolin e krye socialisti do të nisë më datën 12 maj turin në diasporë dhe ajo nis nga Athina. Në orën 11 janë thirrur të marrin pjesë shqiptarët që jetojnë në shtetin fqinj. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi mohon që ky tur të ketë qëllim elektoral e aq më shumë të jetë i lidhur me zgjedhjet evropiane të 9 qershorit. Ne presim një prezencë shumë të madhe në të gjithë komunitetin shqiptar. Nuk është një takim partiak. Turi është qartasi jo i veshur me lëvizje të tjera politike, por vetëm sa i përket kontaktit e emigracionit shqiptar, thandër të tira Klosi. Turi është emëruar krenar për Shqipërinë. Një nga arsyet e nisjes së turit sipas Klosit është për t'u bërë thirrje shqiptarëve që jetojnë në diasporë për të kthyer dhe për të jetuar dhe investuar në Shqipëri. Turi i kryes socialistit ka të konfirmuar deri më tani 4 takime më datën 12 maj në Athinë, më 26 maj në Milano, Londër më datën 2 qershor dhe Düsseldorf më datën 16 qershor. Ndërkohë më të shqetësuar janë në Athinë qeveritarët grek duke ditur për plasje të hapura mes kryeministrit shqiptar dhe kryeministrit elen për rastin Beleri Naimar. Vetë mediat greke shkruajnë se kryeministri grek Mitsotakis është i shqetësuar për prezencën e homologut shqiptar në Athinë më datën 12 maj. Pasi mund të ndikoj tek vota e shqiptarve për zgjedhjet e eurodeputetëve grek. Të mos harrojmë se ka shumë votues në Greqi që janë shqiptarë. Ndaj dhe qeveria greke mbetet e shqetësuar edhe për faktin se mund në hundën e kryeministrit të Greqisë shkon Edi Rama dhe bën fushat. As nuk e do dhe me sa duket, as nuk do të atakoj Edi Ramën kryeministri grek. Por Edi Ramës as nuk janë djenë, madje me zipret të bëhet lajmë në mediat greke duke folur në Athinë për para qindra apo mirave shqiptarve. Edhe me shqiptarët e Italisë, krye socialisti do të takohet para zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, pasi është caktuar që më datën 26 maj Rama të jetë në Milano. Me Italinë jemi në marrëdhënie të shkëlqyera politike, ndaj nuk është çudi që Edi Rama të bëjë thirrje indirekt që shqiptarët të votojnë kryeministren Meloni dhe jo të majtët italian, të cilët e kanë sulmuar Edi Ramën. Lëvizja e rallës do të jetë Londra më datën 2 qershor, ndërsa mbyllja e turit me diasporën do të zhvillohet në Düsseldorf. Në Londër janë shumë shqiptarë ndaj pritet takime me interes. Edhe çunat e Londrës aty do të jenë në takimin donse si sa list një pjesë, por me Edi Ramën shkojnë në takim për të folur se si mund të investojnë në Shqipëri. Turi takimeve të Edi Ramës në pre-Europë është një tur mesazhi për shtetet ku shkojnë. Se shqiptarët tashmë janë faktor dhe komuniteti stërmat në numër. Pra me pak fjalë, nuk është më ajo Shqipëri që lutet, por që ka forcë digniteti dhe integriteti që duhet respektuar. Editoriali Koha Jon.